Mirë mbrëma, miq të programit tonë dhe mirë se erdhët në hapësirën kulturore të televizionit AlbSe. Sonte kam ftuar në studio një bashkëkombës, poetin e përkthyesin e njohur në Suedi, zotin Qerim Raqi. Mirë mbrëma zoti Raqi dhe mirë se erdhët në televizionin AlbSe. Mirë mbrëma dhe juve, faleminderit për ftesën. Ju dëshiroj punë të mbarë dhe mbarë vajtje në këtë televizion, që është një dritare e mirë për të pasqyruar aktivitetin e shqiptarëve në Suedi. Arsyeja pse ju ftova në studio është pikërisht kjo antologji që ditë më parë doli në Prishtinë. Antologjinë që e keni përkthyer dhe e keni përzgjedhur ju. Vepra është thjesht në të vërtetë një antologji e vëllimshme e poezisë suedeze, e përkthyer në gjuhën shqipe, antologji që përfshin brenda hapësirës së vet 100 poet suedez. Pra, poezinë më të mirë suedeze të shkruar në një periudhë relativisht të gjatë, prej 300 vitesh. Veprën e përkthyer ne e kemi sot këtu, kurse lexuesit kurrështar shqiptar tashmë e kanë në dorë të tyre. Zoti Raqi, ne do të flasim gjëra gjatë për antologjinë, por pak më vonë. Fillimisht do të filloj me krijimtarinë, me veprimtarinë tuaj poetike, me që jeni poet e keni botuar poezi. Pyetja ime është e parë kjo, si u lidhet me poezinë zoti Raqi? Sa e dëgjoni atë? Si bashkëveproni me poezinë? Me poezinë bashkëveproj dhe jam i lidhur në përditshmërinë time, edhe me punën time që bëj me nxënësit sot, jam mësues i gjuhës shqipe, dhe gjatë planifikimeve të mia për punën me nxënësit, domethënë jam në kontakt edhe me poezinë shqipe të traditës, por me poezinë ndoshta jam lidhur herët, ndoshta poezia ka hyrë tek unë në mënyrë paksa të më sheft si dashuria nëpër një shteg ndoshta që vetëm ajo e din se një e dashur, por ndoshta më ka shprehë dashuri herët dhe unë nuk ju kam përgjigjur, megjithse e kam mbartur në vete, ndoshta ato ndjenja dhe përjetime dhe më është dukur si diçka magjike. Në mënyrë pak më intensive jam marrë me poezi gjatë kohës së studimeve, kuptohet, dhe duke lexuar shumë poetë tanë të traditës dhe botëror, dhe në një farë mënyre pastaj jam thelluar në botën e magjishme të poezisë. Ku keni mbaruar shkollimin fillor të mesëm? Shkollimin fillor e kam mbaruar një pjesë në fshat, pastaj në fshatin Kryshevës të Obiliqit, pastaj në Obiliq, dhe shkollimin e mesëm 2 vite i kam përfunduar në Obiliq dhe 2 vite të tjera në Prishtinë, sepse atëherë ishte arsimi i orientuar, domethënë 2 vite arsimi përgjithshëm, pastaj orientohej nxënësi në profesionin e vet. Normalisht ashtu ishte sistemi atë kohë. Në Prishtinë keni studiuar letërsi apo jo? Po, kam studiuar në degën e letërsisë dhe gjuhës shqipe në Fakultetin Filologjik në Prishtinë. Në çko keni mbaruar studimet? Duke pas parasysh kohën e vështirë për jetesë edhe për studimet që kishim ne në atë kohë. Studimet i kam mbaruar në vitin 1989. Ishte një kohë e vështirë, domethënë ishte viti kur ndodhnin ngjarjet dramatike në Kosovë, domethënë ishte një prelud ose një hyrje për ngjarje të mëvonshme me mbylljen e universitetit në jetë të radios, televizionit dhe e kam të qartë, prandaj edhe ju pyeta. Dua të pyes si interpretohej letërsia, poezia në filologjikën e Prishtinës në kohën kur ju studioni? Në kohën e studimeve kishim një profesor shumë të njohur me kompetencë që njihnin bukur letërsinë, që legjëronin me mjeshtri, me metoda të reja letrare, dhe letërsia, poezia në përgjithësi interpretohej me metoda të reja shkencore. Sa për kurreshtin time, kush ligjeronte poezinë në kohë kur ju ishte student? E ligjeronte profesor Agim Vinca, një poet, kritik, historian i letërsisë, dhe aty ndoshta i kam marrë dhe hapat e para në studimin, në vështrimet kritike të mia, që do të filloj pastaj të botoj diçka edhe nëpër revista. Atëherë, cilat ishin kontaktet tua me shtypin e kohës, me revistat? Fillimisht nuk kam botuar poezi. Poezinë e kam mbartur me vete, po e kam shkruar dhe nuk kam botuar deri vonë, domethënë deri në vitet kur është botuar libri im, por fillimisht kam filluar të botoj artikuj për gazeta, ndonjë vështrim kritik, recensione në fjala, në shtojcën për kulturë, siç ishte shtojca e gazetës së Rilindja, dhe
në ndonjë gazetë tjetër, siç ishte Zëri i Rinisë. Po, duke u referuar kohës së studimeve tua në Prishtinë, cilën revistë, cilin periodik letrar do ta veçonit për prirjet e saj novatore në interpretimin e poezisë, filozofisë, mendimit shkencor për të stilin atë kohë? Përjatare të gjitha proceseve letrare ishte në atë kohë revista Jeta e Re, që shprej e vazhdon të traditën që kishte filluar Esat Mikuli në atë kohë. Po, ç'punë keni bërë pas mbarimit të studimeve? Pas mbarimit të studimeve, një vit kam pritur për punë, domethënë isha i papunë, pastaj u punësova në shkollën e mesme teknike Miladin Popović në Obilic, që atëherë tani është Gjin Gazuli, punoja në paralelen e ndarë në Bardh ose në Bellachevc. Po. Deri në momentin kur me dhunë është mbyllur shkolla në Obilic, njëra ndër shkollat e para që është mbyll, e para ishte në Podoje, më sa diun, pastaj është mbyll shkolla në Obilic. Ky beti ishte temë pothuajse përhershme të letërsisë sonë, temë paraqitur herë në letërsi. Atëherë kur historikisht ndodhen edhe pushtime të rënda e shpërngullet e mëdha. E di se keni lexuar mjaft letërsi shqiptare me emergimin kur bëhet si temë kryesore, por nuk di nëse si student letërsie në atë kohë i parashikoja vetes fatin e emergjimtarit, fat që e marrni sot këtu në Suedi. Me temën e emergjimit jam marrë gjatë studimit të poezisë së Qerim Mojkanit. Të përmendëm pak më herët profesor Vincën, unë kam pasur punim diplome poezinë e Qerim Mojkanit te profesor Agim Vinca. Dhe një kapitull i atij punimi është pikërisht trajtimi i temës emergjimit tek poezia e Qerim Mojkanit. Dhe tani e mendoj sa interesante dhe si u bë fati që unë, domethënë, vetë të jem në emergjim, të shkruaj poezi për emergjimin dhe domethënë të jem vetë personazh edhe ose subjekti lirik i poezisë time. Domethënë kjo është diçka që unë nuk e kam paramenduar më herë dhe as e kam pasur. Kur keni ardhur në Suedi? Në Suedi kam ardhur në korrek të vitit 1992, një vit, ndoshta pas mbylljes, si e thash, me dhunë të shkollës në Obilic, mbetëm të papunë, kështu që u detyruam pastaj të marrim rrugën e emergjimit dhe Suedia ishte ndoshta vetëm një rastësi pse keni zgjedhur ose keni qelluar të vini. Si u vajtën punët? Si u rrodhi jeta në shtetin e ri? Në Suedi nuk ishte e lehtë, domethënë, të veproje dhe në fillim me që ishte problemi i gjuhës, domethënë njohja e gjuhës, por dal ngadel, domethënë ne filluam të integrohemi në shoqërinë suedeze, të mësojmë gjuhën me plasimin pastaj në komunë dhe ishte domethënë më shumë njohja e gjuhës për të studiuar, ndoshta edhe për të lexuar vepra letrare në gjuhën suedeze. Kjo ishte ndoshta ajo shtysa kryesore që për ta mësuar edhe gjuhën suedeze. Pastaj plasimi në komunë dhe puna me nxënësit, domethënë në shkollën shqipe. Në shkollën shqipe tani është 20 vite gati që unë punoj si mësues i gjuhës shqipe në Suedi. Bukur. Në një shkrim biografik që unë kam lexuar për ju në Suedi, kam kuptuar se ju keni vazhduar studimet suedisht në Halmstad. Për cilat studime është fjala? Po, në Universitetin e Halmstadit në Suedi kam regjistruar një program studimor që quhej Kultura dhe Komunikimi, me një orientim të ngushtë letërsinë komparative. Domethënë, nëpër universitetet suedeze ke mundësi ta zgjedhësh një landë kryesore dhe unë kam zgjedhur letërsinë komparative. Me që jemi të koncepti letërsi komparative, kam një pyetje spontane tjetër. Sa mendoni se është studiuar letërsia jonë në kuptimin komparativ, nëse mund të shprehem kështu? Letërsia jonë ka shumë, domethënë, elemente të studimit krahasimtar ose komparativ, si të theme, por deri vonë ndoshta nuk ishte një metodë për studimet krahasimtare dhe nuk ishte ndonjë program nëpër universitetet tona për ta studiuar në këtë aspekt letërsinë. Sidoqoftë mund ta veçoni ndonjë studius, ndonjë studim të letërsisë sonë në pikpamje komparative. I pari ndoshta që mund të konsiderohet si kritik studiusi me frymën komparativiste
është i madhi e Qerim Çabej, merr edhe me letërsinë shqipe, jo vetëm me gjuhësinë. Edhe ka të librin për gjenezën e literaturës shqipe në pikpamje komparative studion letërsitë ballkanike dhe evropiane. Pastaj studiuesit të njohur tanë, domethënë siç janë Recep Qosja, Sabri Hamiti dhe të tjerë, Ibrahim Rugova, kanë bërë studime komparative në veprat e tyre, domethënë Sabri Hamiti dhe Rugova për shembull janë të kësaj shkollës franceze me Zhenetin dhe me Ronald Barthes. Kurse Qosja është më tepër domethënë merret me studimin e letërsisë në pikpamje integrale. E kuptoj. Në Suedi ju keni filluar punë në shkollën, në mësimin e gjuhës shqipe dhe keni dhënë kontributin tuaj që tash sa vite. Si mund ta përshkruani zhvillimin e mësimit të gjuhës shqipe në Suedi? E quajmë shkollë shqipe kushtimisht, por e di që mësimi i gjuhës shqipe në Suedi është atraktive, është në nivelin e duhur krahasuar me vende të tjera në Europë. Ka pothuajse 20 vjet që merrem, domethënë që punoj si mësues i gjuhës shqipe në Halmstad të Suedisë. Mësimin domethënë jemi 3 kolegë që punojmë në komunën e Halmstadit, domethënë jemi të konsultuar. Në cilin rajon të Suedisë shtrihet Halmstad? Halmstadi është në rajonin që quhet Halland. Dhe mësimin e Suedisë, siç e dimë, domethënë organizohet nga shteti, financohet nga shteti dhe mësuesit kanë mundësi për të kryer veprimtarinë e tyre në kuadër të shkollës dhe duke përpjekur të mësoj fëmijëve tanë gjuhën shqipe. Në Kosovë lexuat shumë letërsi shqiptare me tenë e mërgimit. Pastaj u bët vetë mërgjimtar. Gjatë punës suaj keni pasur në dorë shumë nxënës shqiptarë mërgjimtar. Duke pas parasysh përvojën tuaj, duke pas parasysh gjithë ato gjenerata që e keni shoqëruar. Si mund na përshkruani rinin shqiptar në Suedi? A është në rrugë të mbarë në kuptimin e studimeve, në kuptimin e prosperitetit në jetën moderne suedeze? Sa pret për tyre? Gjenerata e tretë, domethënë të rinë tanë, jemi gjenerata që kemi ardhur në vitet 90 dhe fëmijët tanë në Suedi janë domethënë shumë të përkushtuar për të studiuar, janë domethënë vetëm në komunën e Halmstadit ka një numër të madh të rinjve tanë që kanë studiuar në universitetet të ndryshme të Suedisë dhe tani janë me profesionet e tyre në për shumë vende kyçe në komunë dhe institucione të tjera, institucione të tjera. Dhe në fushën kulturore, sportive gjithashtu. Po ashtu, domethënë ka edhe sportistë të njohur, ka edhe artistë të njohur që kanë arritur domethënë në majat e aktiviteteve të tyre. Në kuadër të jetës kulturore, duke pas parasysh sportin, dua ta përmend Kosovar Aslanin që na zbar drejt fytyrën, po ka edhe aktorë si Fortesa Hoti ose shumë të rinj. Pastaj edhe në parlamentin suedez Adnan Dibrani. Po, kemi Adnan Dibrani. Po, kemi edhe kryetar komunash në disa vende të Suedisë që janë shqiptar, gjë që na gëzon, që do të thotë në një mënyrë bëhet gjallë Shqipja, funksionon, zhvillohet. Dhe kjo tregon për potencialin e jashtëzakonshëm domethënë të popullit tonë për të arritur dhe për të integruar në shtetin ku jeton. Pajtoan. Zoti Raqi, tash do të analizojmë pak poezinë tuaj. Përmbledhja e parë poetike juaj mban titullin Gjak në mallin tim. Në cilin vit është botuar përmbledhja dhe ku? Përmbledhja poetike Gjak në mallin tim është libri im i parë në poezi, që është botuar në Prishtinë në vitin 2010 nga shtëpia botuese Era. Kjo është përmbledhja Gjak në mallin tim. Pse ka shumë gjak në mallin tuaj dhe pse ju rrok aq shumë mallin në këtë përmbledhje? Preokupim poetik i ciklit të parë të librit është malli i mërgjimtarit për vendlindjen. Në fillimet, në vitet e para dhe ndoshta një dekadë të tërë, domethënë në Suedi, ishte periudha më e vështirë për mua, domethënë të përjetoj atë shkëputjen nga vendlindja. Dhe kjo pasqyrohet dukshëm në preokupimet e mia poetike, në ndjenjen time për atë dheun, dhe kjo malli im, domethënë në këtë rast është aq i madh saqë edhe mund të pikoj gjak. Kjo fjala gjak është si një lloj toposi që unë kam përdorur dendur në poezinë tuaj. Me sa mbaj mend edhe poezia, ta quaj programatike e përmbledhjes, poezia e parë, ka temën e gërbetit. Atë kujtohet na përflis nëse mund të na lexoni ose të na interpreton. Është poezia që fillon
librin Poezi Programatike është shkruar në vitin 92, është shkruar në Kosovë, në fakt në ato ditët kur unë kisha vendosur të vija në Suedi. Dhe titullohet Sonet Shakespearian në fund të shekullit. Pse Shakespearian? Sepse ka formën e sonetit Shakespearian, dhe më thonë me 3 katrina dhe 2 vargsh në fund. Gjaku do të na mallkoj, na përfshiu zezona. Qielli do të më rolet, nxihet në të ziun mot. Varret do të qohen pesh, thirra vajv tona, si fantazm Hamleti, o Zot. Në konak të huaj do t'i bëjmë jetë vdekjet. Gjuha do të na lidhet nyje, malli të na mbyt. Tej urës shabes ashti do të na mbetet, derisa vetveten ta ham, të na mbes në fyt. I akullt këtu dielli, buka shumë e kripur, ankthis na lë të qetë, shpirtin na kjason. Kur emrit na tretit, qenjat na ket ikur, ndërgjegje vrar, dilemën ton shalon. Në atë 10 të vriteshim në betej nga një izi plumb, a këtu të vdesim nga malli të bëhemi shkrup. Po, poezi e bukur. Poezit e këtij vëllëimi rrëfejnë mallin në periudhë të caktuar kohore, për cilën kohë është fjala që bënte atë kohë frymëzuesin e këtë libër. Në atë që thash më parë, domethënë Dhe që e tha poezia. Malli, domethënë për vendlindjen me një ndjenjë, siç e shpreh edhe poezia programatike, të qortimit në kohën kur ne i duheshim më së shumti Kosovës, ne si intelektual, domethënë ne po ja kthenim shpinën në një farë mënyrë dhe kjo lloj qortimi i vetvetes, domethënë edhe është e pranishme në tërë poezinë. Dhe i tërë cikli i parë i veprës time është në këtë frymë, domethënë edhe mall, por edhe qortim. E mban titullin Ikja nga vetvetja. Sepse në një farë mënyrë ne ikim dhe nga vetvetja. Vetës, të vërtetës dhe vdekjes si ikim dot, thot një poet shqiptar. Po, Vëllimi gjak në mallin tim është strukturuar në 6 cikle poetike. Titujt e 2 cikleve dëshiroj t'i komentoj së bashku, nëse nuk bezdis. Shpjegimi i poezisë, poetët e kanë të vështirë ta shpjegojnë poezinë e vet. Është fjala për ciklin lirika me gjak dhe ciklin poetika. Pyetja ime, pse 2 emrat e dhënë, lirika dhe poetika, i bëni kompozita duke ndarë me vizë? Para se të ju të përgjigjeni, unë të jap komentin tim. Unë gjithë ciklin në fjalë kam shpjeguar me një fjali të vetme. Liri ka, në kuptimin liria vjen, vetëm me gjak. Me vonë u vërtetua kjo. Ndodhi lufta, gjaku, pastaj erdhi liria. Apo nuk pajtoheni me komentin? Lirika me gjak, po të lexohet i tërë cikli, domethënë bën fjalë për luftën e fundit në Kosovë, domethënë për gjakun që u derdhë për liri. Dhe këto janë në një farë mënyrë lirika të gjakut, po janë poezi të gjakut. Dhe në këtë aspekt janë lirika të gjakut, por edhe liri ka me gjak, ashtu siç e interpretuat pikërisht. Do të kam kuptuar drejt. Po, liria i ka rënit në gjak. Në gjak, pikërisht. Topos që përdoret në poezinë tonë. Tuaj shpesh edhe në poezinë shqiptare gjithsesi. Edhe në ciklin tjetër, fjalën poetika e ndani duke potencuar fillimisht pjesën pohore po, dhe duke ndarë me vizë me emrin etika. Mendoj se këtu largoni qëllimisht nga poetika, që si fjalë tillë bukur, duke theksuar nevojën për më shumë etikë njerëzore. A mendoni ndoshta se është rrezikuar etika e njeriu të djeshëm, të sotëm apo të njeriu të ardhshëm? Qelësi, domethënë fjalë qelës në këtë cikël poezish është etika dhe antietika në fakt, sepse bën fjalë për një kohë, domethënë vitet e 90-ta në Kosovë, kur vlerat etike dhe morale ishin cënuar dhe populli ynë sulmohej nga të gjitha anët në radion shtyp dhe në televizion për qëllime të ditës propagandistike, nga shtypi për shqiptarët si popull që bën dhunë dhe gjithçka politizohej. Më vonë u sulmua dhe me ushtri e polici. Po, më vonë u sulmua dhe me ushtri dhe polici. Domethënë raportet e dehumanizuara njerëzore shprehen aty në këtë tokë fjalësh, në këtë fjalë si thuan mirë etika, por poetika, por ku mbeti etika në një mënyrë. Po etika ku? Ka ndonjë shpjegim titullin e anglisht dhe Orpheus Broken Lyre i veprës tjetër që u botuar në Tiranë në vitin 2011. Po, veprën e kemi këtu. Kjo është vepra dhe Orpheus Broken Lyre, që është botuar në Tiranë nga shtëpia botuese Marin Barleti.
Janë poezi të përkthyera, disa poezi nga libri Gjak në mallin tim, të përmbledhura dhe të përkthyera në gjuhën angleze. Dhe Orfeus broken lyra, do të thënë lyra e thyer ose Orfeut, po. këputur e Orfeut. A koordinon do të telat në këtë lyrën e Orfeut? Me që lyra është e këputur, e thyer, do të thënë ja ke cënuar Orfeut mjetin kryesor për të shprehur dhe për të kënduar, sepse siç e dim nga mitologjia, domethënë Orfeu ishte një këngëtar me lyrën e tij, domethënë i bënte edhe lument të ndalojnë dhe shtazët mblidheshin për ta ndëgjuar. Po. Dhe ishte domethënë malli i tij për ta marrë Euridikën edhe me forcën e lyrës, domethënë edhe me fuqinë e fjalës poetike. Dhe ndoshta këtu është ai shpjegimi, aludimi në paralelizmi edhe me poetin këtë fakt. Sigurisht edhe temat e kësaj përmbledhje janë pak ma lirike, a? Po, domethënë shumica e tyre janë më lirike, domethënë janë këto nga malli, dashuria. Do flasim për antologjinë. Në parathenën që keni shkruar vetë, thoni se poezia suedeze ju ka shkaktuar kënaqësi artistike së pari në aktin e leximit e pastaj në aktin e përkthimit. A është artistikja, estetikja, faktori vetëm që ju shtyrit për këtheni 550 poezi suedeze në Shqip? Po, në antologjinë e përmbledhur janë 100 poet suedez dhe artistikja ose estetikja është kriteri pothuajse dominant që më ka shtyrë, domethënë që unë e përfill në përzgjedhjen e këtyre poezive dhe këtyre poetëve. Ka aty këtu ndoshta një kriter historiko-letrar, siç është rastin me Selma Lagerlöf, e cila nuk është e njohur si poete, në fakt, është prozatore, por me që domethënë është fituese e çmimit Nobel dhe kam hasur disa sonete të hershme që ka shkruar Selma Lagerlöf, atëherë më është dukur se plotson shumë mirë domethënë antologjinë dhe lexuesi mund ta përcjellë zhvillimin e poezisë suedeze në përkohë. Kush ka përkthy poezi suedeze në Shqip, në lehtësinë tonë, ose poezi suedeze në lehtësinë tonë në Suedi? Ka përkthyer indjeri tashmë Kosovë Rexha Bala, për një antologji të poezisë suedeze. Sa di unë aty përfshin 26 poet. Pastaj hartuesi një antologjie është edhe shqiptar Oseku për poezinë bashkëkohore suedeze, i ka përkthyer në shqip dhe poezinë shqipe në suedisht. Pastaj është edhe Ulmar Fiku, domethënë ka përkthyer poezinë shqipe në suedisht. Në kuadër të lehtësisë shqiptare, Natasha Laku kam lexuar që ka bërë përkthim. Po, harrova ta cek, domethënë Natasha Laku ka përkthyer Transtromerin, e ka një libër Perandoria e Barit ose pastaj ka ribotuar me titullin Një qiell i lënë për gjysmë, domethënë ka përkthyer ndoshta 80-90 poezi të Transtromerit. Cilat janë lidhjet, kontaktet e lehtësisë, kulturës shqiptare dhe suedeze? Përgjithësi. Në përgjithësi, domethënë me këto përkthimet dhe me botimet e shumta të krijuesve ta në Suedi, sepse kemi edhe shumë krijues, poet, shkrimtar, prozator, domethënë këto lidhje janë forcuar dhe janë të kënaqshme në një farë mënyrë. Ka shumë shoqata, domethënë ka klube letrare, ka që bëjnë aktivitet dhe lidhjet mes dy popujve forcohen. Vazhdimisht është albanologi i njohur, që përmendëm Ulmar Fiku, që ka edhe një faqe në internet për marrëdhëniet shqiptare suedeze dhe ka bërë një punë të jashtëzakonshme domethënë për afirmimin e vlerave tona në suedez. Edhe poeti Riza Sheqiri, që është mjaft i përkthyer, shpjegoi herën e fundit në Malmo se një revistë e Blekingës me titullin Gëron Blad, ko pas kohë boton poezisht e poetëve shqiptar të përkthyer në suedi. Po, dhe Riza Sheqiri ka kontributin vetëm për përkthimin e këtyre poezive në gjuhën suedeze. Përkthimi si proces, aq më tepër përkthimi i poezisë, ju ka sfiduar, ju ka dhënë paradyshime gjatë procesit të punës suaj? Natyrisht që përkthimi nuk është i lehtë dhe përkthyesën edhe para disa dilemave, vështirësive. Si të bëj përzgjedhjen, domethënë, dhe pastaj cilat poezi ti përkthej. Gjatë aktit të përkthimit, domethënë, jam nisur gjithmonë ta kuptoj më së pari mirë poezinë që do ta përkthej, domethënë ndoshta edhe të shfletoj për shkrimtarin për ta kuptuar më mirë poezinë, pastaj të hyj përkthimit, domethënë, por këtë punë kam bërë me kënaqësi dhe me sukses. Shpresoj që kështu u tha në të bim në fundit, në promovimet e fundit që patëm në qendrën kulturore, se poezia është përkthyer në mënyrë të shkëlqyer.
Faleminderit. Si e mendojnë, apo si të them, a ju duhet shqipja jone e mjaftueshme si gjuhë për të shprehur gjuhësisht ndjenjen, emocionin, mendimin, porosin, bukurinë e poezisë suedeze. Këtu kam parasysh lidhjet e dy gjuhëve shqipes dhe suedishtes, me që gjuhët nuk janë të një grupi gjuhësor, nuk kanë lidhje fisi as fare mes vetes si gjuhë. Gjuha shqipe ka një potencial të jashtëzakonshëm për të shprehur nuancat, ndjenjat dhe ka një bagazh të jashtëzakonshëm, një arsenal fjalëve, sinonimeve, të shprehjeve që të japin mundësi përkthyese, domethënë të gjej fjalën e duhur gjatë përkthimit. Kuptohet gjatë përkthimit vështirësitë janë sidomos tek poezia me rim, por edhe poezia e vargut të lirë, domethënë jam munduar që ta jap edhe figuracionin, por edhe ritmin e brendshëm që ka secila poezi. Po. Sa është shqipja e pasur, domethënë dhe sa është e zonja për të shprehur domethënë ndjenjat dhe për të përkthyer në dëshmohen përkthimet e të madhit Noli, domethënë dhe pastaj edhe përkthimet që ka bërë Jusuf Vrioni për veprën e Kadares, në fal Vrionit, Kadareja sot njihet Po, në tingëllon shumë bukur edhe frëngjisht. Në gjithë botën, në ndërtësitë të tjera. Me që keni studiuar letërsi, zoti Raqi, keni shkruar poezi, keni studiuar letërsi komparative në AlbSe, kush është sot letërsia suedeze, apo kush ishte dje? Që vendeze letërsia suedeze në mesin e letërsive të tjera të bukura të Evropës. Gjithmonë këtu, duke mos marrë vlerat e donjëres, por duke pohuar si thoshte mjeda ju ndikur, gjuhët, kulturat janë të bukura sa më s'ka. Nëse ka mundësi pak informacion. Letërsia suedeze edhe klasike, por edhe moderne, domethënë bashkëkohore, zë një vend të rëndësishëm në radhën e letërsive të tjera evropiane, siç është letërsia gjermane dhe franceze ose angleze. Kujtojmë këtu për shembull klasikët me Strindbergun që dominoi letërsinë evropiane, domethënë në kohën e tij. Po. Pastaj shkrimtari i famshëm për fëmijë Astrid Lindgren, në gjithë botën. Është e njohur në gjithë botën. Duke ardhur pastaj gjithashtu. Po, Selma Lagerlöf, po ashtu ishte domethënë një krijuese jashtëzakonshme që njihej në botë. Është një fenomen në letërsinë moderne suedeze që njihet me fenomeni mrekullia e kriminalistikës, domethënë romanit kriminalistik që ka depërtuar në botë dhe autorë të njohur siç janë Camilla Läckberg, Henning Mankell, Stig Larsson, Ranelid e të tjerë, David Lagercrantz e të tjerë, domethënë janë mes në shumë domethënë bestsellerëve në botë tani që shiten, janë ndër shkrimtarët më të shitur në botë. Në botë, po, janë shkrimtarë Dhe suedezë. kjo tregon domethënë për nivelin e letërsisë suedeze tani në botë, në Evropë dhe në botë. Kur ka filluar të shkruhet, të botohet letërsia ose poezia suedeze me Nordenflyt me përmbledhjen e saj në vitin 1743 apo më herët? Kuptohet letërsia suedeze fillon pak më herët, por unë antologjinë e filloj me Nordenflyt, domethënë e lindur në 1718. Është autore qendrore, domethënë e letërsisë e poezisë së shekullit 18, figura qendrore. Prandaj unë e filloj me këtë poetë. Në antologji ke përfshirë 100 autorë. A janë këta poetë autorët më të mirë suedez, apo janë më të mirë të përfshirën tuaj poetik? Natyrisht në përpilimin e antologjisë unë kam konsultuar edhe shumë antologji vendese dhe janë këta shumica e këtyre poetëve janë poetët më të mirë suedez. Janë përfshirë për të gjitha antologjitë vendese dhe poezitë që janë përkthyer këtu janë domethënë perlat e poezisë suedeze në përgjithësi me vlerat të pakontestueshme letrare. Ka ndonjë rast aty kur ndoshta edhe shija ime kuptohet edhe përkthyesi ka dhe preferencat e veta. Domethënë kemi dy poetë aty që unë i kam futur në antologji, ndoshta që nuk kanë zënë vend për antologjitë vendese, siç janë Ann Smith dhe Ruth Hillarp, të cilat janë poetët të jashtëzakonshme në trajtimin sidomos të poezisë erotike. Prandaj edhe numri i poezive të tyre këtu është goxha i madh. Këto dy poetë përfshihen në janë të përfshira në antologji. Domethënë kjo ishte shija ime personale. Bukur. Keni filluar me Hedvig Charlotte Nordenflyt.
Ky autore në historinë e letërsisë suedeze është më shumë respektuar për faktin se është gruaja e parë në Suedi që nxorri një përmbledhje poetike që në vitin 1743. Po është më pak e vlerësuar për meritat artistike në veprën e saj. Për çfarë arsye zgjodhet ju ta filloni të antologjinë me Nordën Fly? Po siç e thash më herët, është figura qendrore e asaj kohe, domethënë me këtë edhe përmbledhjen e parë. Përmbledhjen e parë është edhe femra e parë që ka mundur domethënë të jetë e pavarur ekonomikisht. Kishte një fat tragjik. Cili ishte fati i saj? Ajo ishte e martuar, domethënë kishte humbur 2 burra, kishte një fat tragjik dhe i rënë në depresion të madh, vendoset në Stockholm, në Lidingö, pastaj në Lungnet atje ndërton një kasolle. Në ato vite dashurohet me një djalosh që ishte 20 vjet më i ri se ajo. Por si duket ai e braktis dhe e zgjedh një tjetër, kështu që ajo bie në depresion të madh. Poezia që përhap antologjinë është pikërisht në këtë temë dhe mendohet se poezia e saj mbi një zymbyl, en hyacint, që është suedisht, i kushtohet pikërisht, domethënë, kësaj problematike, domethënë, shqetësimeve të saj për të dashurin që kishte ndryshuar, domethënë sepse edhe në poezi aty thotë është zymbyli si simbol i cili ndryshon. Ndryshon, po. Cilit formacion stilistik i përkasin 8 autorët e parë: Norden Flyt, Bellman, Kjellgren, Lengren, Leopold, Thorild dhe Wikström. Këta janë poetë që i takojnë një formacione iluminizmit në poezinë suedeze. Është iluminizmi gustavian, është koha e mbretit Gustav III, kur Suedia kishte dalë nga lufta dhe përpiqej të rrimë këmbë ekonomikisht. Mbreti Gustav ishte interesuar vetë për letërsinë, prandaj kishte thirrë edhe disa nga shumica këtyre poetëve që ju i keni përmendur këtu, janë domethënë të përfshirë në Akademinë Suedeze dhe domethënë janë poetë që Gustavi në mënyrë donte që të shkruanin edhe për të. Qartë. Me iluminizmin letërsinë suedeze lidhet edhe veprimtaria famshme në Universitetet e Uppsalas. Cila ishte moto e veprimit e krijimit në këtë universitet në këtë kohë, me që shumica këtyre shkrimtarëve që tham ishin edhe të përgjedhur në antologji, ishin antarë të akademisë, student thjesht të Akademisë së Uppsalas. Akademi, ose si të themi, universitet të cilin me vonë letërsinë tonë shqiptare përmend edhe konica y në romanin e tij Dr. Gjilpera. Po, domthonë universiteti i Uppsalas ishte ndër universitetet më të njohura në botë, domthonë ishte një ndër të parat dhe aty zhvilloi shumë domthonë përpiqje të avancoj shkenca dhe mendim iluminist në përgjithësi. Unë kam lexuar dikun që edhe sot kësaj dite në aulën në sallën e madhe të Universitetit të Uppsalas qëndron e varur parolla e kohës, motoja e kohës, të mendosh i lirë është e madhe, të mendosh drejt është madhështore. Po. Kjo ishte domthonë në frymën si të nglon suedisht kjo moto. Ishte në frymën eliministe, domethënë kjo gjithë kjo frymë në këtë. Po, mirë. Mund të veçoni për shikuesit tanë ndonjë poet kësaj kohe për ndonjë veçori interesante njerëzore krijuese. Do të Bellmanin, po. Periudha është ashtu siç thonë ju është Bellman, është një trubadur, një hedonist, ishte një poet, një qefli i madh që bënin festa për oborrin mbretëror të mbretit, domethënë ai kishte të buar mbreti këta krijues dhe Bellmani domethënë shkruante poezi, domethënë dhe i krijonte dhe i ekzekutonte me instrumente. Ja është i njohur për epistolarët e tij, Fredmans epistolarët e Fredmanit janë gjithsej 82 domethënë poezi. Ky kishte planifikuar 100. Dhe në antologji kam përfshirë 3 epistolarë të Bellmanit. Domethënë këtu ndoshta është ajo vështirësia sepse nuk kam menduar përpara që ndoshta mund ta përkthej edhe Bellmanit. Bukur. Në një histori të letërsisë suedeze, pikërisht për Bellmanin kam lexuar se personi i tij mund të jetë mos pëlqyer në kohën e tij. Mund të mos pëlqejë ata sot, por nuk ishte suedez të kohës, po sot suedez që të mos e pëlqejnë poezinë e tij. Është shumë i dashur për popullin suedez, domethënë ato epistolarët e tij
këndohen edhe sot ishte shumë të njohura. Në kohën e tij nuk ishte pëlqyer nga rivali i tij Shellgren, domethënë që i cili e sulmoi, domethënë ashpër, disa shkrime të tij, domethënë, por Belmani domethënë vazhdoi dhe nuk çante shumë kohën. Në lehtësinë shqiptare mund t'i gjejmë një ekuivalent Belmanit. Nuk e di se cili do të mund të përshtatej në lehtësinë në atë kohë, domethënë njëri që i ekzekuton dhe me melodi këngët e tij. Ai kishte edhe një bazë ekonomike të trashëguar, si të them, kam lexuar gjithashtu në një kritik që ai ka bërë një thes me para rrushë kumbulla, gjë që shkrimtarët thanë se kanë pasur atë privilegj. Po, ishte hedonist, është qifli i madh dhe bënte festa, i shpenzonte parat. Ishte i punësuar në bankën shtetërore të Suedisë, po iku pastaj në Norvegji, kur u kthye pastaj e la punën, po, edhe shokët e tij kishte futur në borxh. Të periudhës së romantizmit janë këta poetë që ju keni përfshirë në antologji. Tagner, Geyer, Atterbom, Stagnelius dhe Almqvist me një pjesë të krijimtarisë së tij. Cilat tipare romantike të këtij formacioni të këtyre poetëve veçani? Duke pas parasysh romantizmin si romantizmi domethënë ishte në rrjedhën e romantizmit evropian dhe gjerman, ishte ndikimet e këtij formacioni stilistik në Evropë. Në Suedi, ashtu siç thash më herët, domethënë pas luftës që bëri Suedia dhe pasi e humbën Finlandën nga rusët, domethënë shkrimtarët, intelektualët mundoheshin ta definojnë ku ishte problemi, pse Suedia si një forcë e madhe evropiane luftërake kishte humbur luftën. Dhe në këtë frym formohen në Stockholm, në Uppsala disa shoqata, domethënë shoqata Aurora, me Atterbomin në krye, domethënë që mundoheshin ta shpjegojnë dhe ta nxjerrin humbjen e suedezëve si një thyrje morale, domethënë se kishte humbur nga ajo qëndësia e suedezëve, prandaj kjo lëvizje patriotike, gotike, domethënë ishte në këtë funksion që ta ringjallnin prap shpirtin e humbur suedez, dhe në këtë rrjedhë ishte edhe kjo lëvizje romantike në goticizmin në poezinë suedeze. Ky është tipari patriotik i lehtësisë, romantizmit që hastet dendur lehtësinë tonë gjithashtu. Për lirikën romantike, na mund të na veçoni ndonjë autor të kësaj kohe, edhe të na bëni analogji me poezinë. Stagnelius është një prej tyre, është një shkrimtar që mund ndoshta të bëhet një paralelizëm me Naimin tonë të madh. Si quhet poezia e Stagneliusit? Amanda. Amanda është një poezi e njoftër e Stagneliusit. E ketë përfshirë në antologji? E kam në antologji, domethënë është një poezi në atë frymën romantike të panteizmit, domethënë sikur të na infrashin e poemin bukuria. Në realizëm si periudhë stilistike kanë jetuar dhe vepruar shumë shkrimtarë suedez. Ju keni përzgjedhur dy, Rydberg dhe Josef Julius Wexell. Cili prej këtyre ishte kritiku më i madh i jetës shoqërore suedeze? Tani këto rrymat letrare është vështirë të themi kur kufizon, se në fund të romantizmit disa pastaj me në realizmit të tjerë. Është vërtet atë që tha domethënë Rydberg ishte një kritik i njohur, domethënë ishte edhe kritik jo vetëm i shoqërisë, por ishte edhe kritik për shpejtësinë e modernizimit të shoqërisë suedeze, dhe në veprat e tij domethënë ka një poezinë domethënë shumë të njohur në popullin suedez, Tomten, është babagjyshi i vitit të ri, është Baba Dimri. Dhe nganjëherë është lexuar thjesht, por po të lexohet me kujdes, domethënë edhe aty ka tipare romantike të kthimit në fëmijëri, domethënë në atë jetën jashtë të zhurmës, jashtë industrializmit dhe modernizimit të shoqërisë suedeze. A kritikonin poetët suedez shoqërinë suedeze në stilin e poezisë së viteve 30 të lehtësisë shqipe, të realizmit kritik? Po, ishin disa poetë që kritikonin rrept shoqërinë suedeze, domethënë, dhe një ndërta ishte edhe Strindbergu, ishte kritiku më i madh i kohës, me veprën e tij dhe me shkrimet e tij. Rreth vitit 1850 lind kushtimisht me modernizmin të lehtësinë suedeze si përfaqësues i modernizmit, në këtë rast në këtë antologji keni përzgjedhur August Strindbergun, Heidenstamin, Selma Lagerlöfin, Gustav Frödingun, Erik Axel Karlfeldin.
Po cili prej tyre konsiderohet nismetar tipik, nëse mund të themi. Po nismetar tani është vështirë, por Strindbergu, siç e thash, është një ndër të parët, domethënë që fillon kritikën e rrep ndaj shoqërisë, si modernist është edhe Qerim Boje. Pastaj Edith Södergran dhe poetë të tjerë. Në qoftë se do të ndalemi pak tek Strindbergu, është përfshirë në antologji me disa poezi, megjithse Strindbergu është më shumë i njohur si prozator dhe si dramaturg, kishte dominuar, siç tham, letërsinë evropiane të kohës. Po edhe Fajkonica përmend në shkrimet e tij që Strindbergu ka bërë reformimin më të madh të dramës në letërsinë evropiane. Po. Edhe ishte një shkrimtar skandaloz i kohës, kritikonte rrep, madje kritikonte edhe gruan, kritikonte, kishte edhe krizat e tij, domethënë herë pas hershme. Në letërsinë e tij, domethënë ende janë aktuale, domethënë shumë kategori, dilema morale, gënjeshtra e vërteta që janë edhe aktuale edhe sot. Po Buberman, çka përfaqëson letërsinë suedeze? Po Buberman është një nga poetët më shumë simbolist në letërsinë. Po Wilhelm Ekelund, çka ishte? Edhe Ekelundi ishte një simbolist i madh, që është ndikuar nga simbolizmi francez, sigurisht. Po, me Baudelairin dhe Rimbaud. Po. Cila letërsi e Evropës ka ndikuar më së shumti në rrjet letërsisë suedeze? Natyrisht që kemi përmendur edhe kur shërtuam për romantizmin, ishte ndikimi gjerman, ishte ndikimi francez, ndikimi anglez gjithashtu. Edhe letërsia angleze ka ndikuar në letërsinë suedeze, natyrisht. Për kurreshtin e publikut dua të përmend se bie fjala Bertil Malmberg është ndikuar shumë nga Gjermani Rilke. Per Lagerkvist, ekspresionist ndikuar shumë nga kubizmi e Picasso. Qerim Boje ndikuar nga freudizmi e psikoanaliza, Arthur Lindqvist nga surrealizmi francez, Gunnar Ekelöf nga orientalizmi e abstraksionizmi kështu me radhë. Po, Per Lagerkvist për shembull është ndikuar nga ekspresionizmi, si është edhe ju. Kemi e kam përfshirë domosdoshmë si nobelist Lagerkvist me disa poezi aty. Ka temën e ankthit tek njeriu. Ankthi është trashëgimtari im, thotë britma ime e botës. Angest mit arvedel. Sa shkrimtar suedez kanë fituar çmimin Nobel? Suedezët kanë 8 nobelistë, domethënë disa poetë dhe disa prozatorë. Sa ke përfshirë aty në antologji? Në antologjinë domethënë janë përfshirë Per Lagerkvist, është Selma Lagerlöf, është Werner von Henderstein, është Thomas Tranströmer, një prej shkrimtarëve poetë më të mëdhenj. Po është edhe Erik Axel Karlfeldt, domethënë ka 8 nobelistë, nëse numërojmë edhe Nelly Schack, e cila është gjermane, domethënë ka shkruar gjermanisht, por në kohën me prejardhje hebreje, në kohën e luftës së dytë botërore, e ndjekur nga nazizmi, kishte kërkuar domethënë azil në Suedi dhe ishte Selma Lagerlöf, e cila kishte ndihmuar Nelly Schack për të ardhur në Suedi, pastaj e kishte ndihmuar edhe për të deportuar në botën letrare suedeze Nelly Schack, pastaj fiton çmimin Nobel për letërsi. Por krijimtaria e saj është e përkthyer, domethënë nga gjermanishtja. Dhe këtu ndoshta kemi paksa dilema, nuk e kanë përfshirë në antologji dhe as suedezët nuk e kanë përfshirë në antologji. Por suedezët domethënë vazhdimisht thonë se i kanë 8 nobelistë përfshirë edhe Nelly Schack. Çka veçoni nga Harry Martinson? Privatësinë e tij apo krijimtarinë e tij? Ose më mirë themi diçka nga privatësia, diçka nga krijimtaria e tij. Harry Martinson, nuk e di a përmendëm si nobelist. Nuk e kem përmend, po më sa dy në 6 nobelistë ke përfshirë në antologjinë. Nobelist kishte marrë çmimin Nobel në 1974 bashkë me Edwin Johnson. Është hera e parë dhe e fundit që çmimi Nobel është ndarë tek dy shkrimtarë. Domethënë ishte një natyrë shumë e ndihshme. Harry Martinson, autori i njohur i eposit Aniara, kishte domethënë një fat të keq, që herët mbeti domethënë pa baba. Këtu desha na sqaroni pak. Nëna i shpërngulet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pastaj qysh në moshën 16 vjeçare ky bën shtegtime me anije nëpër botë, të cilat do të lënë gjurmë edhe në krijimtarinë e tij. Tani është zbuluar, domethënë ka shkruar shtypje suedez për mënyrën se si ka vdek Harry Martinson. Çka simbolizon vdekja? Ishte, domethënë,
pasi e mori çmimin Nobel në rrethin akademik suedez, filluan domethënë ta sulmojnë. Edhe këtë edhe Edwin Johnson se me që ishte antari akademisë, domethënë dhe thonin se domethënë këtu ndoshta nuk ishte edhe zgjidhje qelluar tu ndahet çmimi Nobel, domethënë këtyre dy krijuesve. Ky e përjetoi shumë rënd shkrimet agresive që i bënin domethënë në gazetën Aftonbladet në atë kohë, sidomos kritiku Olof Lagercrantz, domethënë e thyen shumë dhe e quan në spital, domethënë në një gjendje krize. Dhe në ato ditë krize, domethënë tani është zbuluar që Harry Martinson në fakt i ka dhënë fund jetës me duke bërë harikiri, domethënë tragjikisht. Duke marrë gërshën. Pa dhe vdekja ti është një revolt, një shen pagnatësie me shkrimet që kanë. Nobelin në një farë mënyrë ja mori jetën. Këtë çmim Nobel, por Nobeli ja mori jetën. Mirë po epiti janë njëra shumë e njohur në letësinë suedeze dhe botërore. Po. Aq më tepër në këtu në studi edhe është bërë ka shërbyer për të kompozuar në formën një opere. Po, unë kam bërë fragment të anjarës në antologji, kam futur edhe disa poezi të Harry Martinson, një poet i jashtëzakonshëm. Ka edhe poezi të peizazhit aty. Dhe por fati i këtij tragjik domethënë është shumë i veçantë. Sikur se është i veçantë edhe fati i poetës moderniste, që e përmendëm Qerim gjithashtu i ka dhënë fund jetës domethënë tragjikisht me. Nga poezia më e re suedeze, cilën krimtar i dalloni? Cilën shkrimtar do ta veçoni? Poezia moderne suedeze domethënë nuk mund të paramendohet pa emrin e madh Thomas Tranströmer, fituesi i çmimit Nobel në vitin 2011. Poezia e tij domethënë është e njohur në botë, është një prej poetëve më të njohur dhe më të rëndësishëm botëror. Tranströmerin domethënë kam përkthyer aty pothuajse me 20 poezi, kam përkthyer edhe haikun, domethënë sepse formën speciale. Formën speciale të poezisë që ka shkruar ka fundi i jetës së tij për shkak se ai ishte psuar një goditje cerebrale dhe nuk mund të shkruante ashtu siç kishte shkruar më herët. Kam hasur ndoshta këtu në vështirësi nganjëherë sepse haiku që cilën e shkruan Tranströmer është në skemën 3 vargësh, domethënë 5 rrokje, vargu i parë, 7 rrokje, vargu i dytë dhe 5 rrokje, vargu i tretë. Pa është kushti. Dhe kjo është haiku që ka shkruar Tranströmeri dhe përkthyesi këtu domethënë duhet të caktojë edhe numrin eksakt të rrokjeve gjatë përkthimit. Pikërisht. Në një shkrim për Tranströmerin të publicistit tonë të njohur shqiptar në suedisht shqiptar u sekut, poezinë e Tranströmerit e vlerëson në piedestal dhe e quan Tranströmerin aristokrat poezisë moderne botërore. Mendoj që ka thënë bukur. Po, është konstatim shumë i saktë. Tranströmer përveç se shkruante bukur, ai loste bukur me piano. Dhe me piano. Po, është një rast i rrallë, domethënë që është edhe poet, edhe pianist. Domethënë poezia e tij përmban domethënë edhe nota shumë të muzikës dhe kjo është një prej veçorive të Tranströmerit. Pastaj Tranströmeri është domethënë ka shkruar edhe pak prozë poetike, por kryesisht është i njohur si poet, domethënë nga nobelistët dhe që është kryesisht poet. Në një përgjigje gazetarit për rëndësinë domethënë në poezisë, më ka bërë përshtypje përgjigja e Tranströmerit. Kur e pyetet ç'është poezia, ai thotë poezia është ëndër të cilën unë e shoh tek sa jam dëgjuar. Po, është vërtet vargu i parë i krijimtarisë së Tranströmerit, i përmbledhjes së tij të parë që ka 17 poezi. Fillon domethënë me këtë motivin e ëndrrës në mes të ëndrrës dhe realitetit, është preludium, domethënë. Dhe domethënë është zymi im thotë nga ëndra. Të zgjohesh është kërcimi si me parashut nga ëndra, kështu. Dhe shumë poezi kanë motiv domethënë këtë ndërmjet ëndrrës dhe realitetit, domethënë ëndrrën si motiv. Edhe ndonjë poet të ri modern suedez, që sot jeton mbi. Po, në antologji kam përfshirë edhe shumë poet të tjerë modern. Një prej tyre është një favorit i ime, është Bruno K. Øyer, një poet i jashtëzakonshëm dhe një recitues i jashtëzakonshëm i poezisë së tij në skenë, domethënë.
një poet që është ndër të parët që kanë filluar të përkthej bashkë me Maria Vine, cila tani më nuk jeton, por ka dhe poetë të tjerë të gjallë që kanë përfshirë si që është Bob Hanson, po. është Jenny Brandenburg, me të cilën përmbyllet, domethënë antologjia ime, dhe ndoshta edhe këtu i mbetëm pak borç, domethënë kjo është Eva Stina Byggmästar, me është suedeze. Dhe në antologji janë përfshirë domethënë një plejade tërë e poetëve finlandez-suedez, sepse është një krah i natyrshëm i poezisë suedeze që nga Runeberg edhe nga Edith Södergran dhe vazhdon pastaj me këta që unë i përmenda, domethënë Tua Forsström e të tjera. Zoti Raqi, sa kohë ju ka marrë përkthimi i poezive suedeze në antologjinë tuaj? Ndoshta këto 2-3 vitet e fundit jam marrë intensivisht me përkthimin e kësaj antologjie. Por leximi ndoshta ka filluar më herët. 2-3 vitet e fundit jam marrë intensivisht në përkthimin e poezisë suedeze. Zoti Raqi, ju dëshiroj sukses se të temën e fushën e përkthimit dhe të krijimit. Ju dëshiroj shëndet e plot. Ju falenderit shumë, sukses edhe juve në punën tuaj që bëni dhe i dëshiroj sukses edhe televizionit të AlbSe. Në emër të shikuesve të televizionit të AlbSe, unë falenderoj poetin Qerim Raqi për kontributet që ka sjell kohëve të fundit me antologjinë e tij, duke e pasuruar fontin e drejtësisë së përkthyer. Shikues të nderuar, me këtë antologji, pas botimit të saj, ne marrim guximin kulturor si shqiptar në Suedi, që të themi miqve tanë suedez se tashmë njohim shpirtin tuaj poetik, të shkruar e të shfaqur në rëndësi këtu e 300 vjet më parë. Këtu mbaron bashkëbisedimi ynë me Qerim Raqin presante. Ju falenderoj edhe një herë, miropafshim në programe të tjera të radhës.